필이요. Në kishën ortodokse, qiriu është prej ofertës personale, drejtuar perëndis ose shenjtorve të kishës. Ai ndizet si shenjtërim i drejtuar perëndis e shenjtorve, si shfaqje e gëzimit e të idhërimit shpirtëror, simbolizëm i gëzimit dhe fitores të kishës, si shprehje dhe fuqizim i lutjes sonë. Qiriu lidhet vazhdimisht me simbolizmin e dritës, kështu a i bëhet edhe treguesi shprestarisë së besimtarve. A i ndizet para ikonës së Krishtit, Vigjëreshës Mari ose shenjtorve, si edhe para ikonës së shenjtorit, emrin e të cilin mban kisha. Pran tyre, në narteks, zakonisht vendosen qirin bajtëse, për të mbajtur qirin të ofrues të besimtarve, që hynë në templin e krishterë. Kur i ndezim me shumë shprestari, duke u lutur, mund të themi: O Krishti im, ti e drita e botës, ndihmom që jeta ime të shkrij nga dashuria për të afrin tim, dhe të ndriçoj si dritë për ulur e këtij qiriri. Ashtu si qiriri shkrin dhe njëkohësisht ndriçon, kështu dhe ne, brenda templit, dhe sidomos jashtë, duhet të shkrim, duke u ofruar për të afrin, dhe të ndriçojmë për hir të dashurisë së Krishtit. Ndezim qiri si për shpëtimin e shpirtrave tanë, ashtu edhe të atyre që kanë ndruar jetë. Nga historia e jetës adhuruese krishtare, njihemi se qirin përdore edhe për të ndrecuar ambientin adhurues dhe objektet brënda ti. Mbajtëset e qirinve kanë larmi në madhësi e në simbolizma. Dy qirinsh, dy natyrat e krishtit, tre qirinsh, tre personat e trinisë shenjtë, 7 qirinsh, 7 dhuratat e shpirtit të shenjtë, apo 12 qirinsh, 12 apostuj. Në rastet e veçanta të adhurimit të krishterët, disa prej këtyre qirimbajtësve përdoren si mjet e bekimi, drejtuar poplit, si për shembull, episkopi, kur shërben në ndonjë shërbes adhurimi. Qirin të ndezur mbahen si nga klerikët ashtu dhe nga besimtarët, gjatë mistereve dhe shërbesave, si pagëzimi, martesa, barimi, përkujtimorja, procesioni epitafit të së prembes së madhe dhe ngjalljes të së dielës së Pashkës, por edhe në shërbesa të tjera, për të mirën e personave të caktuara ose në përgjigjet të rrethanave komunitare. Le të përmendim së fundi nga Shën Nikolli Magjoriti përse ndezim qirin në kishë. Për lavdin e Perëndis, i cili është drita e vetme e vërtet që ndriçon çdo njeri. Për zhdukjen e errësirës së natës dhe për ngushëllimin ton nga frika e errësirës. Që të tregojmë se kemi gëzim në shpirtin ton, që të nderojmë shenjtorët dhe martirët e besimit ton, duke imituar kështu të krishterët e hershëm që ndiznin qirin mbi varrin e martirëve. Veprat tona të mira, ashtu si sta Zoti. Kështu le të ndriz drita juaj përpara njerëzve, që të shikojnë në veprat tuaja të mira dhe të lavdëroj Atin e tyre që është në qejtë. Që të falen mëkatet atyre që ndezin qirin dhe të atyre për të cilën i ndezin. Është e qartë se çdo simbolizëm që përmendëm, apo dhe të tjerë që mund të përmendim, konsiston se duke ndezur qiri, duhet të kujtojmë se duhet të jetojmë me Jesu Krishtin, që është drita e botës.